Në nderim të përvjetorit të Bajram Currit, Organizata e Veteranëve të Luftës Antifashiste Nacionale Çlirimtare vendosi kurora lulesh në bustin e tij, i cili ndodhet në oborrin e Rektoratit të Universitetit të Gjakovës Fehmi Agani. Afrim Deva, anëtar i kryesisë së OVL-ANÇ, vlerësoi lart figurën e heroit Bajram Curri, duke theksuar kontributin e tij të jashtëzakonshëm për çështjen kombëtare. Bajram Currin e kemi mësu si fëmijë në shkollën fillore, si plaku i maleve, ashtu dhe majmë në mend, përndryshe ky heroi kombëtar, tënë jetën e vet, ia kushtoi luftës kundër pushtimit osman dhe pushtimeve të mavonshme serbe dhe malazeze. Trashëgimi na ka lon shumë vlera nga të cilat sot gjeneratat e reja mund të inspirohen, është trimëria, sakrifica, është heroizmi, patriotizmi dhe atdhedashuria, të cilat i la amanet mas veti Bajram Curri si hero i popullit shqiptar. Prandaj sot kemi ardhur të vendosim një kurorë në shenjë nderimi dhe respekti për këtë heroi të madh. Fjalët e Mimoza Krajës, mbesës së Bajram Currit, ishin të thella dhe prekëse. Ajo theksoi se gjithë Shqipëria kujton dhe nderon Bajram Currin për punën dhe luftën e tij të palodhur për lirinë e popullit shqiptar. Për aktivitetet e tija s'kam nevojë me folë, se kanë folë librat, kanë folë shkrimtarët, kanë folë këngëtarët, kanë folë shumë, shumë, shumë njerëz dhe din historinë, por unë ndihem krenare që jam mbesa e tij, jam shumë orguljoze, për arsye se ka punu shumë, 50 vjet me pushkë në dorë, për Kosovën, për Shqipninë, derisa ka dhënë edhe jetën. Gjithë Shqipnia e kujton, ai ka punu shumë, ka luftu shumë dhe e ka dashtë shumë popullin. Ka ba gjithçka të mirë për popullin, që populli të jetë i lirë, që tokat të mos shpërdahen, të jenë të bashkume tokat shqiptare, që të hapen shkolla, që rinia të shkollohet dhe që njerëzit të jenë të lumtun. Me këtë rast, organizatorët i ndanë mirënjohje mbesës së Bajram Currit, Mimoza Kraja, për motivacionin që heroi i popullit Bajram Curri kishte për bashkëpunim të shkëlqyer dhe kontribut të jashtëzakonshëm në afirmimin e vlerave të luftës antifashiste nacional çlirimtare.